Pas fakulteteve në Tiran, edhe studentët e Universitetit Aleksandër Mojsiu në Durrës janë gujuar brenda ambienteve të kampusit universitar. Për shkallëzimi i protestës u vendos në këshillin studentor si rruga e vetme sipas tyre për të arritur në plotësimin e 8 kërkesave të parashtruara për qeverin. Ne kemi vendosur të gjithë unanimisht që këtu do të qëndrojmë 24 orë sa ditë të zgjasim ky problem. Deri në moment që do zihet ne do jemi këtu. Ne jemi të vetëdijshëm që duhet të ngrejmë zërin sepse tek e fundit janë të drejtat tona dhe asnjëra nuk është e kundralishme, janë të gjitha legjitime. Ndërsa në Tiranë studentët thonë se nuk do të ndalen derisa kërkesat të realizohen të plota. Vendosur që ngujimi të jetë pa një afat caktuar derisa ta mendojmë të arsyeshme. Pastaj kemi edhe koordinimin me fakultetet e tjera që kemi edhe plane të tjera që mund të vazhdojnë, nëse nuk marrin një përgjigje nga ngujimi për një farë periudhe, do mendojmë edhe masa tjera më ekstreme, më dramatike se kjo. Që do të jenë? Që të jenë një nga ato është greva urisë. Ndërsa studentët e Universitetit të Elbasanit janë të ndarë, një pjesë janë rikthyer në auditore, ndërsa të tjerë vijojnë protestën, duke paralajmëruar se hapi i radhës do të jetë ngujimi. Qofse ky ministri nuk plotson ato 8 pika, është më e mira që t'i japi dorëheqjen se sa të ushtrojë dhunë për fakultetin. Edhe studentët e Universitetit të Shkodrës vijojnë protestën, ndërsa në Vlorë e Gjirokastër ka rinisur mësimi.